policia e shtetit sot ka dalë në një deklaratë për mediat për sa i përket protestës sotme. Duke thënë se ka informacion në shtetë se protesta do të ketë nuk se është shqetësuese. Më vjen keq për deklaratën e ministrisë Brendshme, e dëgjova me kujdes, absolutisht nuk ka arsye për një deklaratë të tillë, po si duket frika e tyre është për Edi Ramën. Normalisht kanë të drejtë dhe bëjnë mirë të kenë frikë për Edi Ramën, për të arsye se Edi Rama do të jetë personi që duhet largohet nga kryeministër, se dhe protestat që bëjnë qytetarët shqiptar për këtë arsye janë për të larguar Edi Ramën. Pra, kjo deklaratë e vlefshme është vetëm për këtë arsye, domethënë për mbrojtjen e Edi Ramës. Sa për protestat e Partisë Demokratike, Partia Demokratike gjithmonë protestat i ka bërë shumë të fuqishme, shumë paqësore dhe shumë të qëndrueshme. Ka treguar se ditë organizoi protesta, ditë menaxhoi protesta, por është dhe këmbgulse në protestat që ajo bën me qëllimin e vetëm për të realizuar qëllimin kryesor për mësimin e jetës shqiptarëve, realizimin e zgjedhjeve të ndershme dhe të lira dhe për një Shqipëri pro-evropiane dhe pro-euro-atlantike. Do të lejoni zgjedhjet e 30 qershorit? Ne nuk kemi thënë se nuk lejojmë zgjedhjet e 30 qershorit. Ne kemi thënë se nuk ka zgjedhje në 30 qershor. Dhe zgjedhje në 30 qershor nuk mund të ketë, se që të ketë zgjedhje duhet të ketë dy alternativa të zgjedhjes. Ndërsa në 30 qershor ta parashikojnë të bëjnë votime. Votime janë bërë dhe në kohën e Enver Hoxhës, të paraardhësit tyre, kështu që nëse kanë vendosur për të bërë votime, do të bëjnë votime, por zgjedhje absolutisht nuk ka dhe zgjedhje nuk ka si mund të ketë. Nëse do të jeni të kujdesshëm në artikulimin që ka bërë Partia Demokratike dhe kryetari Basha, duhet ta kuptojnë këtë, por me dashakeqësi, po dashakeqësi djallëzore, po i mëshojnë faktin se ne nuk do të lejojmë qytetarët për të zgjedhur. Ne nuk do të lejojmë të ketë zgjedhje. Jo, nuk do të lejojmë qytetarët për të zgjedhur. Ne nuk kemi punë me qytetarët. Ne kemi punë me qytetarët tanë. Ne kemi punë me gjithë qytetarët që zgjedhjet e 30 qershorit mos realizohen. Dhe nuk ka si të ketë zgjedhje. Thashë pak më parë, votime mund të ketë, zgjedhje nuk ka. Nuk ka zgjedhje midis një alternative të vetme. Në këtë drejtim, unë besoj se jemi shumë të qartë, jemi shumë të kuptueshëm për të gjithë qytetarët shqiptarë. Keni frikë se mos futeni në listën e zezë të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Jo, absolutisht, mua më duket pyetje pa vend dhe një alarm pa vend që bën kryeministri Edi Rama, është një presion, se është mësuar duke vetëm presione dhe shantazhe, vazhdon nga presionet për heqjen e vizave, për mos lejimin në Bashkimin Evropian. Ka harruar fjalën burg, se e shikojnë që nuk i thërmë më shqiptarët me fjalën burg, gjithë shqiptarët kanë dalë në shesh, do të dalin më shumë në shesh, keni për të parë sot do të jetë një miting madhështor si nuk e ka qenë asnjëherë më parë. Ka një numër të madh qytetarësh që do të zbarkojnë në Tiranë. Gjithë Tirana është në shesh. Nuk do të ketë zgjedhjen 30 qershor. Nuk mund të bëjë zgjedhjen 30 qershor. Nuk mund të kthehemi përsëri në monizëm. Nuk mund të lejojmë që këtu të vendoset një shtet autokrat, shtet diktatorial i njeriu të vetëm që quhet Edi Rama. Këtë ta harrojnë dhe e përsërisim jo ne, po e përsërisin gjithë qytetarët shqiptarë. Dhe këtë do të vazhdojmë fort, nuk do të ndalemi dhe asnjë hap pas nuk do të bëjmë.